Sonida, Sonida, fustane me qerate ori, po kjo është dhurat, fustane me qerate ori, tu te rruga shqyqërishmi, të shqyqërishmi, për balë rajnëri, drajeri, është futa perime dhe ushqimor rajeri, markatë rajeri, për balë rajeri, e di ku është, tu te parkingu i bashkisë numër 2, bashkisë numër 2 të rruga Petronilo Arasi, më disë parkingu bashkisë, edhe në rrugës që lidhë me Alidemit, me tunelin, 20 metra, 30 metra mbi parkingun është, 30 metra, 30-20 metra afërsisht. E si shaka, si sa gjohet pukra, si sa gjohet pukra, si sa gjohet erdi dhurata, kjo është dhurat për ty, është dhurat për ty. E, dhe ditë në Halloweenit, ditë Halloweenit me pumpkin, pumpkin pie, bimi, pumpkin pie. E, këllë me Halloweenit, me gjona plot, me gjona plot, me pollëk, me pollëk. Hajde du dhe që fustani me qëra eri, e keni me tag, e vure me tag, ka numër telefoni, meri numër telefoni, vidi, meri porosit tuja. Gjithë gozat për matura, për dasma, për datinje, për festa, për gjithë bukra, hajde meri këtu, peace out, dole të